Reperi Stresi ka publikuar pak më parë një video në rrjetet sociale. Në video në fjalë ai ka një mesazh për ministren e drejtësisë së Kosovës, pasi shtëpia e tij u rrethua nga 500 policë. E nderuar ministra, a keni parë që 3 vjet se si po kërcënohemi ne në rrjetet sociale, se si po na kërcënohet motra? Nëse jeni feministe sado pak dhe doni forcën e gruas, futuni pak në TikTok dhe mblidhni të gjitha video dhe kërcënime që shajnë gratë nga një pervers 40 vjeç me fëmijë. Edhe që se kemi prekur hiç dhe ju çoni urdhër aresti me ardhmë na arrestu ne në Shqipëri. 500 forca policore kanë qenë në shtëpinë time. A jeni normal ju? E nderuar ministre, je ere, turp e marr ju koft. Me mua është shumë e vështirë, thot Stresi.